Përshëndetje, ndetje kive, mirë se ardhët në Loti Vlogs. Sot në këtimin video, ku kam qenë një video pak më ndryshe, se zakonisht, se nuk kena më kohë një vlog, të e bo një vlog, po kam e kaldu se qysh me editu në telefon, se pyetja shumë, që ma keni bo këtë pyetje, është se qysh me editu në telefon, se shumë njëse për juve pesho që nuk po editorin kompjutera, se nuk më kaldu, për kompjutera përdorja Adobe Premiere Pro, por për telefon e përdori një aplikacion tjetër, se këto të kompjuterit nuk janë na për telefona, edhe përdori Movavi Clips. Po ashtu kjo video është e sponsorizume nga Movavi. Thank you so much Movavi for sponsoring this video. Edhe pa unë bërë shumë kohë, shkojmë të telefoni. Do më thonë kjo aplikacion punon edhe në Android, edhe në iOS. Do më thonë mundi me bëllë në iPhone nëse nëse keni Samsunga. Unë kam ju demonstru sot në Samsung Galaxy S9 që është telefoni jam. Edhe pa unë bërë shumë kohë, shkojmë të telefoni. Ok, jemi tash te telefoni, unë ju kallëzova se janë të përdor Androidin. Kështu që aplikacioni quhet Movavi Clips, edhe e kemi këtu në anën e poshtme në anën djathtas, edhe klikojmë këtu. Pashtu linkat i keni të dytë në description për edhe për iPhone-a, edhe për Androida. Kur të shtë aplikacioni, mi janë të kallëzën që me morë një video. Kjo do thë që dush me bu njërë videon, pas taj me kliku këtu. Klikojmë të plusja dhe mundesh me bu edhe me foto, dhe gjithë me bu slideshow. Vish me foto, po mundesh me bëllë me video. Shkojmë të videot edhe e zgjedhme videot. Unë kam zgjedhë këto dy videot këto. Ma së pari për zgjedhme që të parën këto dytën. Edhe shkojmë të start editing. Ta është që është kjo shumë e rëndësi se të thot aspect ratio. Apo do me pos për YouTube, apo Instagram, apo që shpo do me pos. Se këtu më ki mundësi në zgjedhës. Dhe më thonë nga shkojmë me widescreen video. Dhe më thonë që kjo që e këtë një të e po që ta është widescreen, apo nëse jeni të bo në Instagram, mundi me bo për 4 ore në Instagram që është e para, mundi me bo edhe për tani të e dyta për vertikalisht, edhe për vertikalisht video, po nda përshkojmë me widescreen video. Ok, pro që kjo është interfejsi i këtë që është e programit, ku më spari kemi timeline-in që është poshtë, ku mundi shme po video në dhe më thonë me hec, ne kemi këto 2 video, për ashtu e se tani ma nalt, për nga kalëzën që janë 2 shirita, njën është video e parë dhe kjo është video e dytë. Pas është më sëpare shumë të video e parë. Këtu poshtë timeline të kena do gërshërë. Të do thotë që mund është me prej video, shumë në atë është me prej video. Pas të kemi play edhe undo. Kjo është undo kur nëse e bën një gabim që nëse e preju në këtu për shembol, edhe bëj undo e fshin gabimin që e kumbo ma herët. Edhe kjo poshtë të do shumë atëm që është shumë i mirë për me editu kërje nuk e ki kompjuterin me veti, se mund është me prej pak me lëshun e muzik edhe kryjt video, shumë është të thjesht me përnue. Unë një kësha se gjëru këto të gjitha youtubera fillestar që përdoj me bo video me telefon, se është shumë i let me përdor. Ma e sëpare kena këto audio të e para, audio dhe më thonë që mund është me lëshun një muzik, ose me bo change music, dhe më thonë, ose change volume, këtë thonë që mund është me lëshun background music, edhe me lëshun me lëshun built-in audio. Ta është jo kallë dhe i keve këto. Në të shkëm të add music, këna me pas që kemi my music, dhe të thotë që i kin telefon muzikat, unë fenomenitin s'kam asë një muzik në telefon, po mund është me marrë qëfar dolloj muzike. Pasaj kemi adventure këtën, që kejt që i përdorin, që t'i hopin këta muzikat, edhe që të një më mirë që janë kejt pa copyright, nuk më thonë nuk fiton copyright nëse i përdor të muzika. Ki shumë loj, ki travel, action, family, success, motivational, romance, relax, celebration, këta lojt i ki këto, ndë më thonë, unë shmi marrë këto. Po një njërë nuk përshej muzik pa editu video, shu që shkujmë të rotate. Rotate i kemi nëse është video jo të vertikalisht, më nëshme regulu këtë video, ndë më thonë me rotulu video. Ta staj move, këtu e kena move, nëse do me qitë cilën video, do me qitë parën, ose cilën do me qitë dytën, unë me sëpore do me posë qëtë parën, që që visha futi move here. Tani transitions. The transitions është që nëse e prej një video dhe shkën të transitions, këto dhe më thonë me bo transition që shkën dhe me bo, apo të pi fillimit, api djatas, api majtas. Nëse e bëjmë nëse ashtë të vishë djat, e bëj fade out to black, edhe hi ok. Ta është nëse lu videon, bot zi, që e pot. Në mund së përdo me bo këton, që e bëj undo njëherë. Undo, edhe hi këtë atë. Pas është shumë të speed. Kjo speed është shumë interesant se mund është me bo slow motion, dhe më thonë pi telefonit, pi programit editimit mund është me bo slow motion, që nëse du me bo këtë video slow motion, se këtë e më du me bo do ushtrime qëto. Nëse du me bo slow motion, veq i të speed, edhe këtë mund është me bo slow motion ose me shpejtu video, ose me nga dalsu. Ta që mund është me bo edhe me zot videos, edhe pa zot videos, për nëse e bojnë normal speed është nishë, veq, nëse e bojnë përgjust, edhe hi apply. Ta shpresëm pak. Edhe kjo video, e gjitha video është e bome në slow motion. E gjitha video. Nëse e luj video, shpeshini është në slow
Motion. Ama mui me këthuj prapë që është në normal speed edhe apply. Edhe mui me shpejtu nëse dojmë me post videon ma shpejt, nëse e shpejtojmë. Shkoj me shpejtojnë. Edhe që video është e shpejtu me këtu. Tani që kena stickers. Këtu stickers janë që me bo ma intuative pak videon. Do më thonë me bo ma kreative. Ti mund është mi përdorë gjitha plot stikera ko këtu, mund është ko edhe me ble stikera po ko shumë që janë edhe free. Nëse e morën mi shambut që këtu ko për Babadimër, ko për gjitha lojt për Halloween, ki ashtu edhe për YouTube, ki animacionin ndryshme, ki qkas, edhe për like, edhe për emoji, ki emoji, edhe për filma këtër më vavë nëse do me përdor, edhe shambut për një like nëse e morën mi edhe qesmi që e mui me qitë këtu, ama unë s'pudu me bo këtë tenkë, që veç e bojmë ose veç e ikmë këtë stikerat ja bojmë e kështu edhe në regull ta është i kemi mui me bo tekst te i kështu është me shkru di shka në video shumë shumë e thjesht e tekst është shumë e thjesht e mund është me shkru shumë di shka mirë se veni në vlog në se veni në vlog ose qëfar do loj di shka mund është me bo mund është me regullu ku dush me lonën plus mund është me bo kur me dalë, se që këtë shemull on top, nëse do me bo center, mund është me në shumë gjyrën, cërë ndush në gjyrën, mund është me alion, pe boj me që më vrejtë të një, edhe asë që në gjyrën, anë mund është me ndryshu, është në senimi që mund është me ndryshu edhe fontin, cërë ndë me bo nëse nuk do me pas, këto janë këtë fonta që janë marë për kompjuterit, a mu ma shumë dhe që më veçanë që kjo, be pas Neural Bold, që përdori gjatë gjithë kozë, më tonë e përdori edhe nga për kompjuter që e përdori këtë nëse e bëjtë që në mirë se veni në vlog muj me, tani muj edhe me prej video në shambull që veç në fillim me elon tani këtu nuk e log heq veç në fillim du më thonë elon që e përshem mirë se veni në vlog edhe anis vlogi për me full me zvithiti tani shkojmë të color mund është me ndryshu dritën e video nëse do me bu ma shumë drit apo nëse do me bu ma shumë saturation. Unë i tashtë e bona shumë, se vesa për mjo demonstru se unë kërse i kësha bu këta, a mo kjo e veqë mundesh me bu qëfare dush, që e kështo. Pas të e kemi duplicate është që e bërnë edhe një video të njësi kjo, që të një ushtu në edhe një video, dhe më thonë ushtu e njëta që është me këto, a mo në veqa bëjt delete se nuk po du me pos edhe një video të njëci që ajo që kema herët. Që kjo është kejt, mundesh edhe me bu delete në e pjesë që nuk po du, videon që do shamu nëse s'ki fol mirë edhe ki bo për sëri se ki kjo mund më kom me një video veç e prat shamu që në këtu nuk më fol mirë kështu që në piktuit shamu e prej videon edhe kjo a pasaj him delete edhe e fshit video edhe ta një anis këto vlogje si që kam me bështën ta është unë edhe për me rujtën shumë e thjesht veç që në këtu të save edhe save edhe anis më kry video, këtu më ta një mund nëshme rru në telefon edhe me qitë direkt një YouTube ose Instagram ose ku dush edhe që kjo kejt ke për programin për më va vlogs unë ta që kam një kalzu edhe një demonstrim qëkur që për qëto që mund nëshme bo shumë editu shumë mirë edhe dhe nëse ekipi telefonit shumë thish mund nëshme bo vloga e video me bo cinematic ndryshme me muzikën që e zgjithë ti kështu që kjo kam kërë një demonstrim pak i shkurtër për që mund është me botin me aplikacion a mund të nështë atë vjën edhe një 2-3 hefshë me bo render për që të arsye se ndosene nuk po mund është mi bo për mini her kështë që të përmeqë muzikën ose për tani për menalin po do të me bo edhe një her render po kjo nuk bujnë së shpejt se po bo render shpejt po varë prej telefonit e po shkujmë me demonstrimin shimi pas pak edhe mirësarët me një vlog tjetër pjellojmë. Prezentohu, kjo është Izi. Që janë i për tacë? Që pritën? Gjë? Izi! Pa kohën. Kena dhe mos atyra. Kjo mund t'ire zgjeljes, të një përdo? Wow, u që dhe mbeli. Kjo mund t'ire zgjeljes. Të një përdo? Okej. Shkoj me. Shkoj me një përplasje direkte. Ok, falemderit shumë që keni shku videot edhe njerë, falemderit Movavi që e kam sponsorizu këtë video për juve,
që se më keni bo shumë pyetje cilë aplikacion është më mirë për me edituar në telefona dhe ja ku e keni, shpresoj që e ka pëlqy, kam marrë edhe shumë video më alo më të mira gjatë verës, po alohem pak në zonën, po më shumë kon aktiv gjatë verës, po keni më po që shumë shumë sa ne treja kanë me ardhën. A do shtë me thonë që nëse doni me bo support channelin, linkin e keni poshtë në description, nëse doni me bo donate në PayPal, veç nëse doni që me bo sa më shumë video me kualitet sa më të lartë, se këtë punë e YouTube-ës nuk është shumë përfitabile, edhe mënyra vetëm është për me bo shambull donate, apo veç nëse doni me më support mu, më mbështet mu, une, ata që bojnë donate, aty mu më dalin kitë me emra, ata që bojnë donate, pe herës tjetër, kam ja bo që më vënd videot, gjithmonë kam ja qitë emrat aty, ata që bojnë donate. Shë që falim diri shumë që e shikut këtë video, edhe shimin video tjetër. Peace out.